Të përshem, Flora. Ja, vetëm për mbledhje. Shishi, dhe gjo, kemi një super lajmë, goca, se ju se dini, e ti vetëm munde Vlerina. Vlerina, urime për feje. Më në fund të propozoja, mater. Po, e oqëm, e oqëm. Urime është. Të përshem, Flora. Ja, vetëm për mbledhje. Shishi, dhe gjo, kemi një super lajmë, goca, se ju se dini, e ti vetëm munde Vlerina. Vlerina, urime për feje. Më në fund të propozoja, mater. Po, e oqëm, e oqëm. Urime është. Vlerina, urime për feje. Propozoja, mater. Po, e oqëm, e oqëm. Urime është.